Ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Puna nuk ka ndalur, sepse ne kemi besuar gjithnjë që rekomandimi i Komisionit Evropian duhet lexuar si një nxitje dhe inkurajim i mëtejshëm, sidomos për sa i përket vijimit të reformave dhe thellësisë tyre. Mjafton të shohim procesin e vetingut në institucionet e drejtësisë për të kuptuar që e gjithë hierarkia e lartë e sistemit aktual të drejtësisë është një sitë mjaft të imët, jo thjesht nga vetuesit shqiptar, por edhe nga gjyqtarët dhe prokurorët e vendeve të ndryshme, anëtarët BE-s ose jo, që po asistojnë këtë proces. Dhe dita ditës besojmë se po tregojmë që në këtë proces ka besueshmëri të plotë dhe ne po arrim pikën e moskthimit pas.